Kë emision mbështetet nga Tregu evropian është shumë konkurues e po ashtu edhe ai britanik, por veturat më të shitura në këto tregje zakonisht nuk gjenden as në top 10-shën e veturave më të shitura globalisht. Kjo, sipas analizave të bëra së fundi nga Car Industry Analyst, të cilët kanë zbuluar se shitjet e SUV-ve janë rritur për 3% që nga 2018-a, sipas faqes automobilistike AutoExpress.com. Toyota Corolla Salon ka shitur mbi 1.2 milion ekzemplar gjatë 2019-ës. Toyota Corolla është makina më shitur në botë me pothuajse 50 milion shitje deri më sot, e forcuar nga nisja një modeli krejt të ri për vitin 2019. Edhe pse Corolla u zaventësua nga Auris, vitet e fundit ky model kthehet për 2019-ën shumë më mirë për kënaqësinë e fansave të saj. Ndërkaq, Toyota RAV4 ka shitur afër 1 milion ekzemplar globalisht gjatë vitit të kaluar. Ky model i RAV4 i rikrijuar është i fundit që përfiton nga arkitektura e re globale e Toyotas dhe duket më thyer e më avantureske se paraardhësi i saj. Si motori me 4 cilindra, ashtu edhe ai fuqisë hibride janë më të fuqishëm edhe më të efektshëm ndaj karburantit së më parë. Paketa standarde e sigurisë Toyota Sense 2.0 përfshin disa teknologji të azhurnuara. Një sistem i ri AVD me vektorim dinamik të çift rrotullimit që përmirëson performancën jashtë rrugës. Vetura tretë me 831.000 njësi të shitura është Honda CR-V. CR-V është një nga modelet më të mira midis SUV-ve të vogla, fal kabinës së saj të gjerë, ekonomisë më të mirë të karburantit, trajtimit kompetent dhe karakteristikave standarde të sigurisë. Veçanërisht, ulësia pasme dhe qasja është më e lehtë. Paketa veçurive të përpunuara të sigurisë së Hondas është standarde. Ndërkaq, për nga shitjet numrin 4 e mban Ford F-150. Ky SUV është vetura më shitur për gjatë 39 viteve të fundit në SBA. F-150 ka qenë modeli më shitur i Fordit për dekada. Ky model është transportues i bukur dhe mund t'i përshtatet çdo punë dhe çdo personaliteti. Pas Fordit vjen Nissan Sentra. 722.000 njësi të shitura globalisht, në vetvete është jo tërheqës dhe themelor në formë, por e bën punën e saj. Sentra ofron një udhëtim të rehatshëm. Çmimi lirë është ai që shkon me reputacionin e tij, si një zgjidhje e besueshme dhe ndjeshme që ndihmon atë të shitet në një numër të madh. Versionet më të shtrejta të Sentras ofrojnë pak më shumë se sa bazat. Numrin 6 e mban Toyota Camry. Me 708.000 njësi të shitura vetëm gjatë vitit të kaluar, Toyota Camry konsideruar si një prej modeleve më të përsosura të kësaj marke dhe reagimet që ka marrë janë tetë pozitive, që nga prodhimi i saj për herë të parë në vitin 1982 janë shitur mbi 19 milion njësi në nivel global, duke bërë atë njërën prej veturave më të shitura të këtij brendi. Me 218 kuaj fuqi, me motorin e tij standard 2.5 hybrid benzin plus elektrik, shpejtësinë 0 deri në 100 km në orë e arrin në 8.1 sekonda. Përveç komoditetit, është një vetur teje të sigurt. Për këtë, kujdeset sistemi më i ri i Toyota Safety Sense 2.0. Nissan X-Trail Rouge gjatë vitit 2019 ka shitur rreth 674.000 ekzemplar. X-Trail i Nissanit është një vetur tetë e popularizuar në Australi dhe në mbar botën, dhe askush nuk mund të mendoj se jeni budalla nëse vendosni atë në rrugën tuaj, sepse avancimet e saj janë mjaft të mira, duke u bërë konkurrencë edhe brendeve më të fuqishme se ky model. Pas Nissanit vjen Honda Civic Salon me rreth 666.000 ekzemplar.
Civic Salon u prezentua në vitin 2018 dhe ka një pamje më të përmbajtur se Civic Hatchback, pjesa e përparme duket më agresive. Sidoqoftë, ajo që i veçon këto të dyja salon dhe hatchback është dizajni i brendshëm. Kjo është një gjë e mirë sepse brendësia Civic duket më sportive. Pozicioni i ulur gjithashtu të jep një përshtypje sportive, megjithatë shikimi gjithanshëm është më i mirë. Honda HR-V mban numrin 9 për ngashitjet me mbi 626.000 ekzemplar. Konsideruohet si një SUV kompakt dhe ka linjë mjaft më mirë për të hecur. Nga njëra anë, madhësia tyre zvogluese e bën atë ideal për mjediset urbane ose blerësit që kërkojnë shpenzime të vogla të karburantit. Por HR-V-ja është praktik, kështu që efikasiteti hapësirës është mesatarisht i mirë. Honda HR-V arrin të ecë si mjaft i mirë në këtë linjë dhe mbetet një vetur e vogël e preferuar në treg. Pas Honda HR-V, vjen ajo Accord me mbi 587.000 ekzemplar të shitur. Ky verzion i Honda Accord është jashtëzakonisht sportiv dhe shoferit i ofron një kënaqësi absolute për një gjë që do të plotësoj nevojën tuaj për shpejtësi edhe nëse rrethanat e jetës ju kanë larguar nga kompaktet sportive dhe sedanet mesatar. Honda Accord 2019 është një makinë e mrekullueshme.